Opozita i dërgoi sot një letër kolegjit zgjedhor duke i kërkuar pezullimin e mandateve për këshillat bashkiak derisa të vendosë gjykata kushtetuese. Në letër sekretari përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi i kujtojnë kolegjit se shoqata e bashkive ka depozituar në gjykatën kushtetuese një kërkesë për kushtetueshmërinë e votimeve të 30 qershorit. Për pasoi pa ushqyrtuar çështjen në këtë gjykatë, kolegji ka pengesë ligjore për të bërë shpërndarjen e mandateve të këshillave monopartiake bashkiake. Sipas opozitës, ligji detyron kolegjin të mos marrë vendim pa u shprehur më parë gjykata kushtetuese mbi kushtetueshmërinë e dekreteve të presidentit. Nga ana tjetër, nënvizohet në letrën e PD-s, standardet e procesit në kolegj mund të cënohen si pasojë e presionit të vettingut mbi gjyqtarët. Sekretari përgjithshëm i PD-s Bardhi kujton më tej edhe raportin paraprak të ODIR për 30 qershorin, duke vënë në dukje regjistrimin e paligjshëm sipas tij të bindjes demokratike.